world. Here we go. She's a dirty, dirty dancer, dirty, dirty dancer, never ever lonely. She's a dirty, dirty dancer, dirty, dirty dancer, you'll never be lonely. Bravo, bravo, bravo. Dirty dancer. Dirty dancer. Ka marrë, nuk ka problem. Mirë, dhe përshëndetemi një ruar mirë se vini sonë. Ka fiksim fare. Besoj se di e ke ndjekur lajmet apo jo? Dje ndonjë lajm. Ja, pash gjitha lajmet. E pash. Pash në Liksin, pastaj pash lajmet. Çfarë bëke lajmet ti si shumë? Gjithë drek dark vetëm u bëj syni i madh. Nga minjesi dreka darka të gjitha pash atje. Megjithatë, dje u shpall Miss Globi, Miss Bota, po. Kush? Miss Bota. Shqipëria baçe me lule. Vendi më i bukur. Pash me lule. Pash. Më kujtohet ai që tha këtë, ai kush e tha? Ai më kujtohet ai që tha. Jo, e ka u dhe i tyra, e kujtohet ati. E tha dje. Jo, pa tha, nëse se tha me, tha dhe ky, do më të më bëjë që një matë. Vetër ky e ka dhe të qiletje. Aro e bukur. Në fjalimin e të madhit, u thanë disa gjëra që ne nuk i dim. Gjëra të reja, interesante. E para, asnjëri nga ju nuk i di. Që Shqipëria është në Ballkan, e keni ditur? E qikon pra. Bravo. Po që Ballkani është në zemër të Europës, e ke pas ditur? Pra, ashtu, po. Qatë thumë! Po se, i dëgjon fjalimet e ti kështu dhe nuk i vetë me lamë të letër. Qatë, bore, mos tha ako tani, që Shqipëria rrethot nga deti Adriatikëve jonë. Po, e tha dhe këtë. E ke pas ditur ti këtë? Jo. Jo se mos të kujton të ke tëndër. Nuk është gjeni, është ekselent. Po bukur. U tha dhe një gjithë tjetër që... O, duhet të gjuar kë njëri. U tha një gjithë tjetër që ne... Gabim kemi bërë. Asnjëri nga ne nuk e ka pas ditur. Edhe mërtet nuk kemi pas ditur që... Shqipëria ka diellin më rrezatues në kuptimin e nxirjes së vetive shëruse. Po jo se në kujdesin dielli këtu ne është më rrezatues dhe më kurativ. Dielli më shërues. Dielli ynë në rrugën e tij. Po, rrezaton. Jo, se për famë atomike. Jo, më jo, që për nxirjen e di. Po pastaj na kishin nxirë jetën vetëm. Jo, nuk është, shikoj si është puna. Dielli me një anë. Po, në një anë tjetër, anë tjetër, dy diella bashkë, dy diella bashkë në një kotes nuk rrin. Është tjetër nuk është diella. Dy diella në një sistem nuk rrin. Po, ka. Atëherë do iki dielli i madh, do rri dielli. Ku është dielli i madh? Do iki ai dielli do rri këtu. Ai 3-4 miliardë vjetëshi. Bravo bukur. Megjithatë, po thonë që ky është ato energji për të lutem. Shqipëria është si Zvicra. Si çfarë? Si Zvicra po me det. Absolutisht si Zvicra me det. Miss Bota e bukur edhe ajo. Ndilje. Shqipëria ishte Miss Bota e turizmit të vitit të 2011. Tani unë shoh se po pse krahasove me Missin. Mu më duket super miss janë nga na ime, por problemi është se edhe miset, këto shoqatat jo qeveritare i organizojnë. Edhe miset, këto shoqatat jo qeveritare i organizojnë. Shoqëria civile. Kështu që kam shumë të drejtë të them, thashmë edhe, mu më duket super miss. Kjo do thotë shkon në Shqipëri se ka ujrat më të mira, ka diellin më të në rrezatues në kuptimin e nxirjes dhe të vetive shëruese. Jo, po këtu ke lombeliko. Ti vazhdo me kje. Pa çka kësaj, domethënë jemi Misi. Bravo. Shiko, veç kësaj u tha dhe një gjë e rëndësishme. Mos më thuaj. Ja, do ta kemi ja të vath në vesh. Që do të merret me plera. Do t'i pastro... Mirja bën plerave, ti qëroj... Kishe lafin për këto, domethënë urbanet... Edhe urbanet, që do mos to administratës, to vendoret... Se këto me këto e ka...
se më qajnë. Jo, këtu se më të mëndë. E, po inshallah e ka me komunat me ne. Apo i ka të vetën taj. E, janë ashtu, si që moti në Skënderbes. Këto Pjetur, qese, bidona, plera dhe këto në thesa. Se kemi ne qese bidona. Po. Dhe jo, ndike pak me vëmëndë, ndikeni. Menaxhimi mbeten vend në tërësi është në nivel të ulët, pothuajse nuk ekziston sistemi i grumbullimit në zonat rurale. Vetëm për realizimin e planit kombëtar të menaxhimit të mbetjeve kërkohet sot 150-200 milion euro dhe çdo vit kostoja operative prej 50 milion eurosh në vit. Ka sot ty, ta marrë një telefon, është në punë akoma ky zot ministri i Mjedisë apo? Po, ha. Po sosësh? Jo. Ç'di ka? Ore. E ke ka sigur telefonin. Si është kjo punë? Vetë udhëheqësi më thotë që do merr me pastrimin e perave të tjerë. Ky delë më thotë që duhen miliona euro, kupton apo jo? Milionat e kujt? Milionat e kujt? Ore. Nëse, muhabete të tjera. Pa buk këto. Jo, se është njëta qeveri. E njëta ditë, njëri thotë do pastroj do me njëtën media. Njëri thotë do heqë një perë, njëri thotë jo, do 150 milion, 200 milion euro. Kemi ne kokë. Kamera që bukur. Nëse, një moment tjetër. Po aq interesant. Besoj se e mbani mend ju minderuar dhe ne e mbajmë mend shumë mirë. Kryeministri kur doli para të ditësh e tha. Turp më tha për ato gazetara, media, ku diun se që Medha u bën sape tha, të xhepave të njerëzve që do ikin jashtë. Shumë mirë ja bën. Deri më radhë ato dhe janë personale dhe përsetile kupton apo jo. Të ikin e të vinë njerëzit si të duan. Dhe drejt ka. Drejt ka. Jo, se mirë ka se tjetër. E maskara, ti u bëre hesab shqiptarëve që duhet 5-6 mijë për të vajtur e për të ardhur kupton apo jo se. Do të deklarosh ku do flesh, ku do hash, ku do pish, kush të pret dhe kush nuk të pret. Nëse kjo pjesa jonë domethënë u quajtëm çik shunë si se neve nuk na shikon fare, lëre. Po prandaj po them. Po do të jem më larg se dje. Çfarë? Basha. Kush bash? Ministri. Çfarë? Luli. Çfarë? Ndilja. Shpirtkazëria e tyre vazhdon në mënyrën më të neveritshme këto ditë. Ku është e përqendruar media, gjuha, shpifja dhe trillimi i tyre, terrorizimi i qytetarëve për vizat. Është dhe përgjegjësia jonë ligjore, respektivisht, shtetërore, por dhe juaja si halk me përgjegjësi ligjore me ekzekutimin e lëvizjes lirë qytetarit, të sqarojmë qartësisht se çfarë do të thotë dhe çfarë nuk do të thotë. Bindja se mund të qëndrojë më shumë se 90 ditë, se mund të punësohet, se mund të ketë studime mbi periudhën 3 mujore, se mund të kërkojë azil apo të ketë mënyra tjera të qëndrimit të përhershëm. Të gjitha këto do të çonin automatikisht në kushte të bashkëfaqësisë, jo thjesht të përgjegjësisë. Çfarë ke tani? Shqiptarë ja u dhan këtë, pse ti don t'ja u? Përflasish. Pse ti don ti mashtrosh? Pse ti don të dërgosh mesazhe, duhen 5.000 euro, duhen 3.000 euro? Pse bëhet primitiv? Kur nuk ka asnjë adresë, nuk ka asnjë të afërm ku mund të qëndrojë, nuk ka asnjë të ardhur apo mundësi për të shpenzuar apo për të siguruar qëndrimin, qoftë edhe për një ditë. Po vazhdon propagandën kakofonike për një akt madhor në historinë e shqiptarë, në jetën e çdo shqiptari. Se kjo ka të bëjë me jetën. Ky është personal, mor. Zotëri, ky është vendim personal për çdo shqiptar. Dhe na la pa fjalë, po do kupton apo jo, po. Puna është këtu që jo, do të them këtë. Pse shpif, po pse mashtron ai? E kuptoj kisha me ty që e maskarat njëri, kupton apo jo? Që pse do të thua shqiptarëve sa ditë kështu. Dhe mire ka. Mirur, po ç'ne basha. Ne kuptoj. Nëse brenda një qeverie 230 nese. Gjithsesi jo, duhet të them këtë gjë. 2 zëra, bashkë zënë e dytë? Absolutisht jo. Vetëm se njëri ka të drejtë të bëjë zoti ministër qeverira paralele. Zoti ministri që mbledhur agjencitë turistike. Kupton se çfarë kanë agjencitë, domethënë, do të shkojnë dhe me ligj. Kush? Do ketë penalitete me ligj. Por zotëri më vin 2 milionë shqiptarë për turizëm. U pres biletën dhe të ikin. Jo. Dhe bashk fajtor. Bravo. Pra, Në ka të jasbiu kanë po. Në qoftë se shqiptarëve, domethënë, do të ikin ambasadës se do jemi pa vizat, do e liberalizohen vizat, do na vinë agjencitë. Pra ikën ambasadët, do jemi agjencinë. FIA, KGB-ja. Jo, agjenci turistike. Se kur shkosh në agjenci turistike do thotë ai, ku do shkosh? Kush të pret? Atë që pyes ambasada. Sa ti do rish? Sa kërkon ande? Sa ne kemi vete? Kërkon ande, atë të pra ne po të kushurinë e tretë, apo jo? Pra,
Çka si është puna këtu, të ta marrësh vesh. Ja, sa unë se di. Jo. Lek duhen për t'ikur njerë? Absolutisht po, më zotëri. Duhet të të presi njeri? Absolutisht po. Atëre duhet të flesh dikuti? Po, sigurisht duhet vesh. Atëre një lloj sigurimi duhet ta ketë. A po? Biletën duhet ta ketë. Absolutisht, po, Po ça nuk e se, nuk jo, puna që ne mos e themi këto. Këto duhen gjitha, a kupton apo jo? Ne përsi për agjencia shteti? Jo, po e thanë zoti Basha, që shqiptarët duhet ta dini që nuk mund të rrimë shumë se 9 muaj duhet të kenë para me vete. Ore duhet të themi këto ne shqiptarëve se ai nuk ua thot. 90 ditë duhet. Presim biletën vajtjarë dhe shko bileta për 90 ditë do rini. Po pranë do të. Do vini të rini 3 muaj te, pastaj keni prap 90 ditë më 3 muaj tjera. Merrni lek, fillni këtu. Ashtu. Jo merrni leksion janë drejt. Pra, e rëndësishme që të kuptohet që media, gjuha e tyre, gjitha i pret majta çfarë? Pardon? Media. Sa i thotë ne kemi gjuhën bris. Shefi i maxhorancës deklaroi se në parim mbeti i dashnor i fjalës së lirë siç u shpreh ai. Ajo ha? Bris. Po ai. Ku ka konsideruar gjithmonë? Bris që ke gjuhën, më vërtet. Jo, ne thash. Jo. Kur do të thonë universitar, të thojmë ne. O uno ti. O uno ju. Ju. Publicitet. Për çdo problem ose informacion tuaj, X-Pare ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 33 33 313. Telefononi dhe mesazhi juaj zanor i lënë në sekretarin tonë, do të ndiqet nga gazetarët e X-Pare. Bravo, bukur. Atëre, minëruar të gjithë janë duke pritur, kuptohet, është vërtet do të jetë një ngjarje e madhe, po do të jetë ditë e shënuar për shqiptarët, lëvizja pa viza drejt Europës. 15 dhjetorit do startoj. Pa, pistoleta dhe vërabi. Wow, ne të gjithë. Na kemi krijuar imunitet nga 97-ta. Nëse, për t'i paraprirë, domethënë, kur kësaj dite që do jetë vërtet interesante për shqiptarët, edhe një farë dyni që do ketë, sepse realisht më zotëri do ketë ka njerëz që kanë vite që nuk shikojnë dot çunat, gocat, niprit, mbesat, e ku gjuhën e po. Kanë të drejtë. Do ketë një farë dyndje në atë periudhë, në ato ditë e para. Kuptohet? Po dhe. Sot dua të flas për këtë pjesën e tragedeve që do çojnë mjaft shqiptarë nga Shqipëria në Itali, kupton apo jo? Problem kanë tragedë. Kushtet e tyre. Nish janë. Gjendja e tyre. Shumë e mirë. Shumë e mirë. Sa ke pa udhëtuar me tragedë? Asnjëherë. Po më ndaj po, jo se u flas për makinat shumë të mira apo janë rrugës së ri pasagjer. Flas për tragedë prapë shumë të mirë. Orë zotëri. E do ta kuptosh se në gjendje janë apo jo? Jo. Shikoje. Do ndiqni pamje sigurisht edhe miq ndëruar që po na ndiqin këto momente. Më thënë se si, mes tyre ka dhe linja vërtet që janë të mira, por që se si këto linjat e mira kanë dy klase të para. Një klasë të parë për shqiptarët dhe një klasë të parë për të huajt. Se si mund të jetë klasë një parë me dy... Vetëm këtu kene po vaki, linjat e tragedeve tona, domethënë në Adriatika. Ka një klasë të parë për shqiptarët, ka një klasë të parë për të huajt. Dhomat janë pa banjo, që me të ka... Qido? Po janë në pasër është. Nga e kuri, nga bordura. Jo, jenë në dhomër brënda. Brënda aty? Dhoma mund tjetë në mes tragedit. Aty, tragedit, kur të vi dalga, ta pastroj. Bukur. E plot fenomenet të tjera. Dikeni vështërimit tonë të parë në të linjët e tragedeve, Shqipëri, Bari, Brindisi, Shqipëri, Itali. Digjeni. Miq të fiksit, ne kemi paguar një dhomë të klasit parë, të po udhtojmë nga Bari në drejtim të Shqipërisë. Kjo dhomë nuk është as 3 metër katror, janë 2 krevat marinar, ka banjë, ndërkohë që ne kemi paguar për dush, kemi paguar për dollap, dhe ato nuk gjenden në dhomë. Peshqirat që gjenden në traget, po ta shikoni, ky peshqir nuk është i lartë. Sono tutti uguali, la prima classe tutti con il colo oggi si pagano delle euro, invece queste qua c'ha 2 prime classi, più peggiore. Falni, ku filloni mbarkuja? Mbas orës 9:30. Po pse ta tragedi s'ka akoma? Se tragedi nuk ka ardhur akoma. Mund ta kemi këtë bilet?
bileta për t'i unë? Jo, Zena, nuk ka qenë bileta. Po përse? Përse? Biletat i keni bërë dhe nuk mundi këta një mërë. Atëherë, i mbarko nuk filloi në orën 8 siç më thatë ju, është ora 9:10. Atëherë ka qenë gatimim që kam thënë, ka ishja goja mua. Mos të bëjmë debat, a mund ta kthejmë biletën? Nuk e rimbursojmë dot biletën. Sa shkoni prisni anien atje ose ne po presim mes të rrugës me, kupton? Mes të rrugës për çati bëj unë. Po nuk kam se çati bëj tani, sepse po kisha unë detyruar tani vetë të kishit marrë dhe kishit ikur. Po nuk kam se çati bëj unë sepse janë njerëz të tjerë, dhe nuk ju rimbursoj dot biletën nuk. Vjen keq. Më lexoj një bom, një rregullore që nuk kthehet bileta. Ku e ke shkruar? Bileta nuk kthehet. Nuk lexon asnjë vend. Ma lexo ti, lutem. Jepi atë se unë këtu nuk lexoj dot, po më dalin sytë dhe nuk arrit ta lexoj. Ç'është ajo, mja është flet palosje për juve. Nuk di ç'të them sepse kuptohet, kemi provuar tragedit të gjithë, gjendja është ajo që është, përveç se janë, nuk e di se çfarë vitje, mund të kenë qenë, më thënë, anije transporte që janë bërë tragedie, nese. Më dhe kam përshtypjen që 72, 74, pa lindur ne akoma janë bërë tragedie pasagjerësh. Është mirë, po mos është përpara. Nuk dua të flas për pjesën teknike, se sa në gjendje janë për raste emergjente për shpëtuar pasagjerët e tyre, mirë të shpëtimit. Se këto pamjet i pat vete janë pjesë kompetente që i ka diskutuar gazetarët dhe specialistët, por kushtet brenda kemi parë gjithë. Pa fund janë shqiptarë që kanë udhëtuar nga Durrësit në drejtim të Italisë. Se mos e bëjmë me ligj, olla, siç bëjnë spitalet, i marrin me vete gjëra, të marrin nga dhe në tragedë. Po. Tragedët. Po. Pse jo? Krevatin jashtë ku në këto. Aluminium. Roma 1-1, ose 1,5 me 2,5, me 0,5. Keni prandaj po të mburr. Kjo ishte linja e Durrësit. Kalojmë në Vlorë. Kjo është më mirë, ëh? Hajde, Lali, hajde. Ligja. Cercando di te in un vecchio caffè, ho visto uno specchio e dentro ho visto il mare, e dentro al mare una piccola barca per me. Per farmi arrivare a un altro caffè, con dentro uno specchio che dentro si vede il mare, e dentro al mare una piccola barca pronta per me. Ah, che revo, ah, che revo. Ma poi questo giro in cerca di te è turistico, ahimè, e mi accorgo che chi affitta le barche è anche il padrone di tutti i caffè. E paga di qua e paga di là. Tani një mundësi që të marrim ndonjë dhomë me banjo? Se gabinat janë gjitha shqipë. Me din që janë të gjitha, nuk ka asnjë mundësi ndonjë me banjë të paktë. Jo, në me banjë vjetë shumë dhe vjetë pakën. Nuk ka mundësi që janë të gabinat, na janë të gjitha.
U thjesht u jap. Jo, nga që më thanë që ka një mundësi që mund të rregullosh në tragedë. Ka mundësi ku ka mos, po s'ka mos. Po ja, s'ka ndonjë klasë të lartë, sa do që t'jetë pagesa. Nuk ka, ja, me banja janë këto. Gjitha. Po sa do më keni ju me banja? Në bashkë këto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mënyrë. 7 mënyrë? Vetëm 3? Ka. Nuk të vetë të me banja? Atër bardhin gomonë shpëtimi që është shpuar. Kuj bë? Ora ti, shiko, unë bines, kjo është diskutim qytetar i lirë. Unë jam që të mos ketë fare mirë shpëtimin për trageta. Edhe unë ashtu jam. Sepse për shumë linja Vlorë Brindisi. Bëhet me rrugë. Me që rrugë? Me rrugë. Me notore? Me notë për shumë. Pa të probleme tragedi që nuk urojt ketë, një të hedhur, se duhet kemë varë shpëtimi. Sa bukume? Njerë vetëm, po vazhdojnë. Apo jehona, po bukur. Se pulkon, pa. Aty më ketë, është kanali që ka rryma gjera. Qa janë të janë problemet? E kemi shëgjnime për shakimi. Aty kalonin, do monës ka loga tragedi. E ka bo kinezët atë rrugë e kurdët. Pa bje ardhje. Edhe shqiptarë do më pak. Edhe shqiptarë. Pra duhet të them këtë që vërtet 15 dhjetori është afër, do të lëvizim të gjithë po. Për të mjetet e shpëtimit. Nëse rast Ministria e Transportit, domethënë që ka kompetencë për këtë, të hedhë një sy këto tragete për standardizuar, më thënë, udhëtimin e shqiptarëve. Edhe mjaft të tjerëve që mund të vinë nga vende të tjera. Por të krijuar sa komodet më minimale dhe ato që janë normale standardet europiane. Del kapiteni dhe i pyet, sa nga ju besojnë ke Zoti? Në durët ta. Mirë thot, ju rrini në anije, pjesa tjetër dhe i pi farkave të vazhdoj. Që bravo, se Zoti mund bëj brekullira, po. Jo, një gjë s'kuptoj domethënë. Në një anije që është duke u mbytur. Po. Pse mint që janë anije janë të parë që braktisin anijen? Mi më mirë braktisin. Po ku ikin mint, domethënë që idhen në det? Ky është problemi. Se ndjen ku ikin mint, domethënë që idhen në det? Në të Po prandaj po them ne. Ti do të kishe përshtuar? Unë do thosha që kapiteni bën gabim të ri i fundit në anije. Se? Ai e di gjithmonë mund të ikë kollaj. Ai e merr me çipari. U ça. Po iki unë tha. Jo, fai fillon që me Titanicun, Mr. Smith. Po ajo këto anijet, çka kishin si mjet e shpëtimi mo? Çka kishin këto anijet? Shiko. Kam të në dorë një instruksion emergjence, dhe më thënë i kërkojmë ndjesë atyre tragedeve, edhe thotu mjete shpëtimi, dhe më thënë, Zadra. Zadra është një kështu si, një si forf kullaci, e mbullume, kupton? Ti ka qenë ato damigjon të mdhej. Me tabën tipër. Zadra nuk e di. Nuk jam kompetent, po kam shqipit që nga 68 duhet të hequr. Zadrën e përdorët e i Pirati Karaive. Shumë bravo, bukur. Shërëncika kjo. Tu jam plan, më thënë në planimetri e tragedje, se nga duhet shkosh, ku duhet visha, duhet bësh. Kë ishu i ke afer, sa kesi i dekë. Sa not familje duhet bësh, dhe në bregu më të afer, gjërë të tjere të natyre. Nese ne do të rikëthejmë përsëri kushtëve të tragedjeve, që, ore, se janë këto tjerët janë... Jam top, se ka dhe bota kështu, ka kroqerat të shpifura. Aman, mos pa kujto dhe më përzijet. Edhe mua, ajtë të lartë janë se në vërdet përzijet. Ajtë të zhurmshme, të pista, edhe që nuk bëj një lek janë, sa që i marri njëzit nga 15 ditë rinë to, bëjnë udhëtime. Me mira euro. Sa e abishme. Dhe janë ajtë të lartë se në vërdet përzijet. Ascensori me 12 brenda në kroqera. Po që nuk shikon brenda. Loj. Shumë, po ja. Restorante, kazinora. Pishinka. Pishinka 200 metra për nese. Publicitet. Bravo. Papa. A jem rregulli, më thënë. Jo, më thënë, ndërtime të tilla? Nuk ka. Do që bëni izraelitët në pali... Alo? Si ta mbylli gojën dhe po së folës në të bukur. Atëre mi liruar folëm qartë dhe pasër. Kjeni parasysh disa gjëra që janë të kemi vath dhe vesh. Që Shqipëria është në Ballkan, Ballkani është në mes të Europës, po? Që lagemi nga deti Atlantik dhe deti jonë. Që Shqipëria ka djeti më rezatuës dhe më nëzirës. Më përfamor? Absolutisht. Që jemi e bukura e dheo dhe Miss Globi. Super Miss, kupton apo jo? E gjërat që natyra. Jemi Mistër ose Mistret? Edhe që problemet e tragedeve.
që duhet vendor, absolutisht. Mos shkojmë me trap. Dhe nga firma që i posedojnë, edhe në organet shtetërore që janë kompetente. Monitorime. Ndërkohë, kryeministri francez Nicolas Sarkozy i jep intervistën e parë pas ndryshimeve në qeveri. Sarkozy është president në fakt, ja kronika. Presidenti francez Nicolas Sarkozy. Me që ne kemi më të madh kryeministrin e presidentin e kemi sa për figurë, ndaj në ngatrohen punët. Kryeministri francez Nicolas Sarkozy. Presidenti francez Nicolas Sarkozy. Deputetja Gjaçka tenton t'i hedhë dorën në qafë Braçes, i cili e largoni sikletosur duke parë nga kamerat. Kot qetësohen. Ne e dim që në PS të gjithë janë shok. Në Kirgjistan kanë filluar seanca dëgjimore për gjykimin e ish-presidentit Kurmanbek Bakiev dhe 27 bashkëpunëtorët e tij, të cilët A nuk duket spikerja sikur po i kputet zëri? Ndaj dhe lajmin e bën lesh. 87 njerëz u vranë dhe 100 të tjerë u plagosën gjatë protestave të dhunshme në Bishkek, të cilat rezultuan me përmbytjen e Bakievit. Tani, Bakievi shumë mund të jetë përmbysur dhe jo përmbytur. Përmbytjen e Bakievit. Por ndoshta mendja e dëgjore spikere ka mbetur tek mbytyja që deshi mori shpirtin pak qaste më parë. Sipas policisë, së qarkut bëhej fjalë për aksidentin më të rëndë që ka ndodhur në Kambodja gjatë 10 viteve të fundit. Gjëra që ndodhin, sidomos me lajme që të lënë pa frym. Sipas policisë, së qarkut bëhej fjalë për aksidentin më të rëndë që ka ndodhur në Kambodja gjatë 10 viteve të fundit. Natën e mirë dhe përshëndetje miqëruar. Miru pafshim për çmimin nesër mbrëmë. Vetëm pas pak, do të kërcejmë vajzat tona. Çfarë vajza që janë. Enrique, Usher, this is for the dirty girls all around the world. Here we go!